4-3 jetë e gjithë së gjallë në qarkun e Korçës nuk i plotësojnë kushtet. Alarmin e ngritur nga shefi shërbimit veterinar në drejtorinë e bujqësisë Adriatik Skënderia se e konfirmon edhe nën kryetari bashkisë Korçë Thanastona, i cili thekson se është në dieni të problemit që duhet zgjidhur sa më parë, pasi është mjaft shqetësues në lidhje edhe me sigurinë ushqimore. Nga ana tjetër, Tona Vioi duke treguar se bashkia e Korçës ka një plan investimi për përmirësimin e kushteve të tregtimit të bankive në pikat që ndodhen në territorin e bashkisë së Korçës. Nuk lejohet. Nuk lejohet. Po gjithsa të vijë në binar të ligjit, njerëzit, bizneset, gjithë të tjerët, duhet kohë, duhet dhe punë e madhe e institucioneve përgjese, për po ka një projekt, pritet të që të gjithë të burimi financimit, për ta krijuar një institucion të tjilë, sa ju është institucion, tregu është institucion. Po, shërbim veterinar vazhdojnë dhe kryen dhe tyrën e saj. Ka edhe probleme që shkojnë edhe në poshtë e lartë, po janë në ndjekje të vazhdushme të tyre punëve, që të sjellim standarde që duhen, sidomos për ushqimin, si Ministria e Bujqësisë tash e ka kapur fort këtë punë dhe do të besojmë se do ta çojë në nivelin e duhur. Qarku i Korçës ka në përbërje 4-3 gjë baktish për gjën e gjallë, teksa tregu i Çravës proson vetëm një nga kushtet atë të rrethimit, ndërsa të tjerat lënd për të dëshiruar. Ndërkaq nuk dihet nëse bashkitë e tjera të Qarkut kanë një plan masash për përmirësimin e kushteve për tregtimin e baktive.